Zgjedhjet lokale në Kosovë pritet të mbahen gjatë vjeshtës së këtij viti, gjatë takimit konsultativ të presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi që ka zhvilluar me përfaqësuesit e subjekteve politike. Kryesisht është propozuar data 22 tetor për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve. Përfaqësuesit e partive politike kanë preferuar që zgjedhjet komunale të mbahen brenda afatit kushtetues dhe, siç u tha, mundësisë për një mot sa më të mirë për të mos hyrë në stinën e dimrit. Zgjedhjet lokale do të mbahen në 38 komunat e Republikës së Kosovës. Ato pritet të prodhojnë kryetar të rinjë të komunave dhe përbërje të reja të asambleve komunale. Viti 2017 po cilësohet si një vit i zgjedhjeve në Kosovë. Me 11 qershor u zhvilluan zgjedhjet e parakoshme parlamentare, nga cilat pritet që të konstituohet përbërja e re e Kuvendit të Kosovës, i cili më pas pritet të votojë edhe formimin e qeverisë së Republikës së Kosovës.